Ndalimet në kufi dhe marrja në pyetje disa orësh nga autoritetet e Serbisë të shtetasve nga Kosova po ndodhin gjithnjëherë më shpesh, madje jo vetëm me atyrë të nacionalitetit shqiptar. Rada Trajković, këshilltare e ministrit për kthim e komunitet në qeverinë e Kosovës, është mes atyrë që vazhdimisht është ndaluar nga policia serbe. Shumë shpesh dëgjoj serbët që thonë se ne nuk jemi të lirë të shkojmë në fshatin tonë të lindjes, sepse dikush mund të na arrestojë në merdar dhe të na akuzojnë. Nga ana tjetër, tani shumë shqiptar, diaspora e tyre do të ndjejnë pasiguri të plotë në udhëtimin nëpër Serbi. Nëse ky ishte qëllimi dhe përkushtimi negociatorëve për të krijuar një atmosferë të tillë, atëherë tani kemi diçka që është në të kundërt me pajtimin dhe relaksimin e marrëdhënieve. Farada Trajković, këshilltare në Ministrinë për Komunitete dhe Kthim. Dalimet dhe arrestimet e tilla Beogradi zyrtari arsyeton si veprime për kontroll e sigurie, ndërsa përveç shqiptarëve, dalon edhe serbët që punojnë në institucionet e Kosovës, e që nuk janë në përputhje me qëndrimet e listës serbe edhe pushtetit serb.